Prej disa kohësh, ish Miss Universi Tracy Seydini është vendosur në Amerikë. Në një lidhje me Skype me autorën dhe moderatorën e Pop Culture, Doina Mema, Tracy ka rëfyer se jeta e saj në Amerikë ka ndryshuar shumë dhe ajo nuk bën më të njëjtën jetë luksoze siç e bënte në Shqipëri, sepse atje gjërat funksionojnë komplet ndryshe. Nuk mund të them se kam jetën më luksoze të mundshme siç e kam pasur në Shqipëri, nëse mund ta quaj luksoze, por që këtu është një jetë më ordinary. Njerëzit nuk është se janë shumë të prirur drejt luksit dhe jam shumë e kënaqur sepse nëse në Shqipëri unë nuk mund dila për piknik, se më kapshin fotot dhe më publikonin, dhe është tur për Shqipëri dalësh për piknik, këtu mund dalësh. Unë di që ti ke pat atë pasionin për makinat e shpejta, makinat e shtrenjta, i ke dhe ato në New York? Jo, nuk i kam, tu shumit e njerëz dhe përdojnë Uber, që është një taksi, përdojnë dhe Subway, i cilë është një Trend Express, që ose mund të quaj kështu, kam ndryshuar totalisht mënyrën e jetesës. Ndërkohë në intervistën e saj, Tracy ka treguar se në Amerikë vazhdon punën si modele për krah fotografit të njohur Fadil Berisha.